Prej një muaj, skuadra vllaznisë po vion shërbimet për sezonin e ri futbolistik. Duke patur parasysh kushtet financiare, drejtuesit e klubit me në krye trajnerin Cungu janë munduar të arnojnë ekipin. Kështu largimet e Dragojevic, Arbrit, Hakajt, Sefës dhe Kalas janë zëvendësuar deri diku pavarësisht vështirësive të shumta në mercato. Vetëm portieri Agović ka rezultuar i suksesshëm deri më tani nga lojtarët në provë, duke firmosur një kontrat me Kuqe Blut. Përballë kësaj situate, trajneri Cungu provoi një tjetër strategji, ato të njojave personale me futbolistët dhe emrin e tij pozitiv në futbollin shqiptar, duke ofruar lojtarë si Gocaj, Kruja, Pepa dhe së fundmi mes fushorin Ydi Hoxha. Por si është vllaznia sot, pas një muaji përgatitje? Porta duket reparti kompletuar me Agović dhe Selimaj, që do të luftojnë për një vend në formacion, ndërsa talenti Sherri është në pritje të shansit të tij. Krau i gjathë i mbrojtjes duket i plotësuar me Gocën dhe Gurishtën, por që mund të përdoret edhe pjeshka. Dyshja qendrës Cicmir Vrapi janë padyshim liderët e mbrojtjes, por kanë vetëm pjeshkën si alternativë, ndërsa i gatshëm për këtë pozicion në rast dëmtimi të tyre apo skualifikimi është edhe Marku. Zëvendës kapiteni është i vetëm në krahun e tij të majtë dhe pa një zëvendësues, prandaj klubi po kërkon një tjetër alternativë. Manuka po vjen të stërvitet me Kuqe Blut, por ende nuk ka marrë një përgjigje pozitive. E sigurt është që vllaznia do firmose edhe me një tjetër mbrojtës, mes fusha duket reparti më i kompletuar deri më tani. Krymi, Tafili, Bardulla, Kapaklia dhe Kruja janë pesë opsione mjaft të rëndësishme për planet e trajnerit Cungu. Ndërkohë në krah, vllaznia ka më shumë alternativa se asnjëherë. Kapiteni Shtubina në të djathtë dhe Ylli Hoxha në të majtë ndihmon nga Qinari, Vecaj dhe Dyca, duke krijuar një grup mjaft të fortë. Në mesfush nuk përjashtohet edhe mundësia afrimit të një lojtari tjetër, duke qenë se Kapaklia po vuan një dëmtim të rëndë. Ndërkohë në sulm janë tre emra për një pozicion. Pepa, Dibra dhe Erkoçevic pritet të rivalizohen nga një tjetër blerje. Drejtuesit e klubit kanë bërë të ditur se do të afrohet edhe një sulmues me çdo kusht. Ekipi është drejt plotësimit, por duhet pritur pasi ka ende shumë kohë përpara.